Rrugët e qytetit të Vlorës janë përfshirë nga balta dhe pluri, duke krijuar një situatë shqetësuese për qarkullimin dhe shëndetin e qytetarëve. Shkak për këtë problematik janë automjetet e tonazhit të rënd, të cilët qarkullojnë çdo ditë në rrugët e qytetit. Sipas rregullave në fuqi, këto automjete janë të detyruara të lajnë gomat përpara se të dalin nga kantierët e ndërtimit, në mënyrë që të mos ndotin rrugët publike, por siç duket qartë edhe nga pamjet që po ndiqni në ekran, ky detyrim nuk zbatohet. Automjetet e tonazhit të rënd dalin nga kantierët me goma të mbuluara nga balta dhe e shpërndajnë atë në akset kryesore të qytetit, duke i kthyer rrugët në një rrezik serioz për drejtuesit e mjeteve dhe këmbësorët. Situata përkeqësohet edhe më tepër gjatë ditëve me mo të thatë. Balta e mbetur në rrugë thahet dhe shndërrohet në plur të imët, i cili përhapet në ajër nga qarkullimi i automjeteve. Ky plur hyn në banesa, biznese dhe ambiente publike, duke u kthyer në një problem serioz për shëndetin e banorëve. Ndotja e rrugëve jo vetëm që dëmton mjedisin, por rrezikon edhe shëndetin e fëmijëve, të moshuarve dhe personave me probleme respiratore. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga institucionet përgjegjëse dhe në veçanti nga policia bashkiake, duke theksuar se nevojitet kontroll më i rrept ndaj kompanive të ndërtimit, si dhe drejtuesve të automjeteve të tonazhit të rënd. Ata kërkojnë që ligji të zbatohet dhe që ndotësit të ndëshkohen me masa konkrete. Nga ana tjetër, balta në asfalt rrit ndjeshëm rrezikun për aksidente, veçanërisht për motociklistët dhe ciklistët. Mjafton një moment pakujdesie që situata të përfundojë në pasoja të rënda. Qytetarët e Vlorës shpresojnë që kjo situatë mos kalojë në heshtje dhe që autoritetet të marrin masa konkrete për të garantuar rrugë të pastra, të sigurta dhe një mjedis më të shëndetshëm për të gjithë. Nga ana tjetër, në këto kushte, ndërmarrja e pastrimit të qytetit duhet të punojë për larjen e rrugëve me ujë me presion për baltën apo plurin që krijohet në rrugët e qytetit të Vlorës.